Në mirë mëngjesi, vjojmë një tjetër opinion. Për shëndetje, kishte zhvillime, pra dhe po diskutojmë për situatën e Partisë Demokratike, që është partia më e madhe në opozitë. Pa tjetër, ata që le të themi nuk duan të përfshihen, nuk kanë një mendim, nuk duan të bëhen pjesë e kësaj çështje, diskutojnë edhe për problematika të tjera. Mirë mëngjesi. Për shëndetje. Mirë mëngjes, për shëndetje Andi. Ju dëgjoj me vëmendje. Po, sa për temën. Po. Ishte edhe dje dhe sot. Temë djeshme dhe sot mja. Po, për të dyja mund të më thuash. Po. Nuk e kupton fare e Berisha se ka ikur dhe kur qënë në 12 qarqe persona që janë nga fillimi demokracisë e sot, qëfar do të besoj populli atyre? Qëfar do t'i parashtrojnë popullit kur i ka pas tërë jetën në vazhdim nga e para deri sot? Nuk e kupton ai, kërkon qeveri teknike. Qeveri me këtë ta bëj qeveri teknike i coptuar. Me këtë ta bëj, e dhëmë, e pranun qeveri teknike, me këtë ta bëj. Dhe me cilë persona, ka të njëjtit, miratun, për ne, si popull, gabimisht, e quaj, unë, personalisht, mendimi im noshta, tjerë ka ndryshe. Koti zgjedhor, misjal, është qeshtja kryesore që duhet tjetë personi që zgjidhet në dorë të popullit. Kjo sot në dorë të popullit, është këtë dojaj. Dhe të rujt prapa të figurat që janë rrëshkosur dhe vazhdojnë nga sot, nga mote sot të jetojnë. Okay. Kjo është, që është kjo reformë të dhore që është miratuar dhe këtu për interes në tyre demokratet e ngrejnë dorën, kartonin. Bashkohet, okay. Pra ne duhet t'i lënë lirinë popullit. Duhet t'i lënë lirinë popullit. Popullit i vlerëson vetë. Ju kujtoj, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, tek reforma zgjedhore, apo tek eksaktisht e çështja e listave. Paga shumë, me thënë shumë, thjesht do të thotë që një rreth, po i themi me rreth, sepse nuk është aq strikte e përsektuar, rreth 100 deputet do të zgjedhin, apo do të emërojnë në një farë mënyre kryetarët e partive pra me lista, dhe një 40 të tjerë do të ketë mundësi që t'i lëviz vota e popullit e qytetarëve.